Ne ishim ndarë nga Partia Socialiste atëherë, me idenë që Partia Socialiste po bënte kompromise me Berishën, ishte ajo perulla e dilit midis Ratosit edhe Berishës, dhe që nuk ishte më në pozita të një partije të majtë, faktën kjo që ideja jonë. Ndërkohë që nuk kaluan as 4 vjetë midis 2005-2009, situata po degradonte. Dhe pastaj, i diri nga mashtroj të tërëve. I kërkuam logari kur dritan të prifti bëri një deklarat që në fund unë kaloj dhe me Berishën. Edhe në mbledhjet kryesisë u bëj një mbledhje shumë serioze. Masja vini retha, nga ka një ditë para, jo, dyja para, një ditë para. Masja vini re, dritani ka ato problemet e tia, më se thash. Të nesmen, një darkë më parë ishtë të bërë kjo mbledhje e kryesisë. Të nesmen, dëgjojmë në media, që ka një marveshje dhe LSI-ja kalojnë koalicion me Berishën. Kjo ishte organizuar, pa tjetër. Sigurisht ishte... Dhe dritan prifti nuk e tha me mëndjene vetë. Dhe dritani nuk e kishtë në kota të lafë, por dritani e kishtë në për të matur pulsin, ndoshta, për të parë si do reagojnë. Ose për të përgatitur situatë. Punë e tia, nuk e kuptojmë dot. Dhe, vërtet, që shumë e rëndonë, ne si ishim kërkushi. Gjithë kryesia, se u kërkua logari nga kryesia, që ore, që shkjo deklaratë dhe dritanë? A na qëtësoj, mos kini më rakta. Të nesmen, do në asu morë në i vendim kryesia, absolutisht asë gjithë. Pra e morën vesh që a ishte partije i lirit. Partije e ti e të shogje se dritan priftit. Bile, unë këtë thashtë në atë kongres që se u bënjë, kongres që e miratuam nga mbrapa, kongres që. Këtë thashtë, mos e katë andis një LSI-n, SHPK me pak aksionerë, do kisha fjallën një lirin, shogjen dhe dritanin. Profesor, e parë me syrin e sotëm, me ndoni që ai koalicion ishte për të mirë në Shqipërisë se vëndi duhet shkonte në zjedhje për ndrysha, apo jo? Po me më letë shkonte. Populli letë me ndosh. Si shim në të parët. Në qofë se nuk bëhet do të një qeveri, bëhen zgjede të reja. Dhe pse bëhen të reja? Brënda i kohë shumë shkurëtër. Jo se populli mund në ndryshoj mëndje. Po se populli do me ndoj. Ore, duhet e japim njërit nga këto dy palë që asë njëra asë tjetë se bërë qeveri. Edhe e letë vendosi kuj do të e japim. Kjo është ideja, ndërko që vendosi Iliri, nuk vendosi populli. Iliri vendosi dhe abim Berishës, edhe përfitoj si parti. Kjo është ideja, pra. Asë njerë se kishim imaginuar që do përfitonim si parti duke bashkëpunuar me Berishën. Pandaj undam me pësën, se s'po lufton të fort me Berishën, jo të ndimonim Berishën për qëndruar në pushtet. Kësi që është e hershme, bashkëpunimi i dirit me Berishën. Tani doli hapur, a i la partin, për gjënë se Berisha nuk ka një partin në emër cilës të votoj. Bile, e kishim pyetur sotore, do të apërsëristin prapate, të shojmë, kështë, nuk. Profesor, mendoni që Berisha dori akomat e Iliri dhe a ka Ilir meta një partit të vetën, a i kam betur një bërtham, a jo 180-101 vota që a i ka historikisht? Unë nuk besoj. Por, nuk është se kam informacion, s'kam bërnoj sondash, se mi disë gjedheve bëhen sondashe për kryu një ide. Por, unë sem, për gjithmonë duke vëzhguar nga këndë vështërimi im, me lampën time, nuk e di kush mund t'i vej mbrapa. Nuk i kuptojt. I venin mbrapa plot njerës, me qënë se Meta, qoftë në koalicionin me Berishën, qoftë në koalicionin me Ramën, kishte 2-3 ministri, kishte ca vënde pune për të ofruar, dhe kjo ishte, si tuash, ajo që Meta ofronte në tregun, quje politik, quje në tregun e punës, e më të thash. Ndërko që sot, a i s'ka asë një shansë, njerëzit po presin media po e thot për dit që a i nesër nuk do jetë i lirë, do jetë në punë në vetë. Kështu që... Do jetë i qlirë. S'ka asë një shantë, nuk ofron do të gjë meta. Sot. Kështu që a i mbletë sa njerëz atje, ka...
Do më thënë i kam baruar dhe sharmi ideologi dhe sharmi ekonomik. Dhe riskurt i ka baruar karburanti ati, nuk ka ku shkon. Me ato probleme pas taj që, një kryetar partije, që thot, jo, nepotizmi na i ka fajmë, që kush ka bërë nepotizmë në të jo, kush me kë, meta me të shogjen, ta që e këtu si argument që, përse e LSI-ja së është në situatë të mirë, është që Sharakët talët me neve që e formuam atëre, ta një jemi largë dhe, më vjen keqë, ta të në troqë, për të më vjen keqë, ta që kam njohër në periudat të tjera, e kam qëjtur që ishte serios, ishte luftarak, organizatori mirë edhe e shoqja, një lojfarë, dhe e është dreqë për këtë punë. Ndërkoj që ta një janë këtë andisë, që po bëjnë që dira, për këllon, kanë zgjedhë një metodë mbrojtje qik absurde. Meni, më duke se këto që dira, në fakt, këta i kanë pasur edhe në konkur, kanë qënë, do me thëmë, përveç anës organizative, që thotë profesori, në kohë që Ilir Meta ka qenë kryeministër, është përfolur shumë për korrupsion. Gjithë qeverisja, madje edhe deri vonë, sa që u arritë që thuaj që ti duhet të t'i jebë një rrëshvet e erojës të dera e ministritë për të futur. Dhe mendoj që ishte ky argument i korrupsionit që e pruri Berishën në pushtet, dhe nuk ishte një korrupsion që e bëri vetëm në anëja, po ishte një korrupsion kapilar. Qërtë. Apo jo, i bje që nuk ishte, dhe me thëmë, mund t'jetë organizatorë, si që thotë profesori, po ka qenë një person i cili ka qenë me hije në të shkuarë në vetë, apo jo? Po, hije gëgjatë madhe. Po pra. Por në këtë rast, duhet të shtojtë diçka, në këtë rast kemi parë dopsit e institucionëve tona. E parë kemi parë dopsin edhe një farë mënyrë nivellin e autoritetit dosit e këna. Është pa mundur mos t'ja për sot një përgjigje. Do në thonë, nuk e kuptoj si filtrohen dokumentat, ku është e emri me një storet e ti, dhe institucioni cili në fakt është shprehur në fillim për pozicionin, nuk ka një qëndrim, tani. Kjo është e para. E dyta pasaj është problemi madhë që ajo që njerëzit gjykojnë gjithmonë në premisa logike. Është e pa mundur në politikë që të katapultohesh në këtë lloj mënyre. Unë e besoj mënyrën se si është futur zoti Klosin politikë që është personalitet në një fushë. Është mënyrë organike, dhe një mënyrë organike. Është normalisht që ti të kesh njerëz si zoti Klosi dhe të tjerë në një parti. E para se të duhet karizma, intelekt i tyre dhe mbi të gjitha personalitet i tyre. Më falë, qëfar personalitetet të duhet nga njërës të tjilë? Si ka mundësi që këta njërës qende në konës? Po, po, da zëshë nga 100 deputet, nga 100 nuk kam farë, nuk të thonë asgjë. Po, po, është e qudishme për disa njërës që kapin poste ka shlartë, vështimisht. Këtu është probleme. Unë besoj një nga këto rrasë është Zoti Meta, më vjen keqë për institucionet e vëndit tonë që një farë mënyre kanë bloqe për shumë njërës i shikojnë me lupë, dhe ka njërës të tjerë që katapultohen. Kam dëgjuar vazhdimisht në media njërës që betohen që din për spion të sigurimit që janë ende në parlament ose në për institucione. Pra ta vazhdojnë tjenë, ata vazhdojnë pasurohen. Nuk prezumoj do të për Zotin Meta. Ja ta pyosim Zotin Klosi. Zotin Klosi, ka një akuz për Ilir Metën që ka qenë bashkëpunëtori sigurimit shtetit? Ja. Nuk e di, me thënë drejtën, po më duke të është një lojë më shumë se sa është e vërtet. është një lojë edhe për një lirë me taj tjetër? E, është një lirë me taj tjetër dhe nuk është kjo rëndësishme, së është fare rëndësishme. Bashkëpunëtori sigurimit, unë kam qënë kundra gjithë përdorimit të termit bashkëpunëtori sigurimit për ta quajtur një gjë shumë e rëndë. Sigurimi shtetit ka qenë një pjesë shtetit, ishte partia në kryet ati shteti, ishte partia që i vendoste të tëra, kështu ishte në gjithë lidhje, sigurimi shtetit ishte maja e... Po, maja diktaturës proletariatit. Diktaturës proletariatit. Por sigurimi shtetit ka pasu loj bashkëpunëtorë, shëpur, të cilët unë si akuzoj do, dhe ti akuzoj kushtë të doj, bashkëpunëtorët e zbulimit, për shumë, së mund të akuzohen,
Kundër zbulimit. S'kishin fare lidhje me persekucionin e njerëzve. Ndërkohë që edhe bashkëpunëtor në për shkollat e larta, më sa thash, ishin për të parandaluar fenomene që ndodhin në rënim. Mos harro që në për universitete ishin të zgjedhur njerëzit. Nuk ishte njerëz me biografi të keqe, më sa thash. Kështu që vërtet ai sistem donte që këta njerëz mos kalonin në anën tjetër. Dhe nuk ishte puna ti persekutonte. Si që konsiderot, ka pasu persekucion pa fund a i sistem, diktaturi ishte, nuk e mohojmë dot. Po kanë qenë ca gjera që bashkëpunëtor në rralët të studentëve ishin për tjetër qëllim, jo për persekutuar. Po, por... Kështu që, ky rast, pak në sa kam pyetur unë, se s'kam nga ta di, unë s'kam par dosi. S'kam pasur asë një lojë kuriositeti dhe absolutisht se kam hapur. S'kishe kuriositet që kërë, se ku se mos ka qenë kërëministri i vëndit bashkëpunëtorit? Pas më shkon të mëndja fare, më s'kishe dalë atere këtë problem, që të më shkon të mëndja mua, s'ma tha kush. Po mirë, përbëm përshypje të shka. Tani përbëm lodra me dosë, se u kryua një institucion, joja që cili...